إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، Allahun e madhruar e falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj se nuk meriton të adhuruat me të drejtë askush pas Allahut, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Të nderuar vëllezër, jemi ende duke vazhduar me provimin e madh dhe me pyetjet më të rëndësishme që janë bërë ndonjëherë në jetën e njerëzimit. Dhe varësisht nga përgjigje jonë në këto pytje, do të përcaktohet edhe përfundimi jonë në jetën e përjetëshme, në jetën e ahiretit. Andë duke pas për asysh këtë që e përmend edhe shumë të tira që kemi thënë me herët, besimtari i kushton vëmendje të posaqme se si të pregaditet dhe si t'ja garanton vetës e ti një përgjigje stabile, sukseshme dhe të pranushme të Zotit Gjellewala në atë natë kur do të ndahet nga jeta e kësaj bote. Në atë natë kur do të ndahet nga pasuria e tij dhe familja e tij dhe autoriteti dhe fuqia e tij, do të mbetet i vetmuar në gropën e varrit të tij. Askush nuk është pranë tij dhe asgjë nuk ka në dorën e tij, dhe dy melek të dërguar nga Zoti Xhallahu Ala pyesin: "Men Rabbuk?" Kush është Zoti yt? Andaj letë është të thuat Allahu në këtë situatë çfarë je tani. Mirë, po kemi thënë se përgjigja nuk ndërtohet në një fjalë goje. Përgjigja nuk mund të thuhet thjesht në bazë të asaj që e ke ditë përmendesh, por përgjigja jepet në bazë të jetës si e ke jetuar, në jetën tënde, në praktikën tënde, në fjalët e tua, në veprat e tua, në besimin tënd, a ka qenë Zoti yt Allahu Xhalla Xhelaluhu. E për qenë kështu, ne kemi trajtuar në hutbën e kaluar se çfarë duhet të dim dhe me cilën bazë duhet ta ndërtojmë përgjigjen tonë se Zoti është Allahu. Ai është i vetmi që meriton të adurohet. Në dorën e tij është çdo gjë. Ai është krijuesi dhe ai është i gjithdijshmi. Përderisa ai na ka krijuar, ai e din më së miri çfarë neve na bën dobi. Dhe ai e din më së miri çfarë neve na bën dëm. I tërë furnizimi është në dorën e tij dhe çdo vendim vijen nga ai. Pa dyshim se atë që Zoti Xhallahu Ala e ka caktuar do të ndodhë, dhe nuk ka mundësi askush të anulon vendimin e Zoti Xhallahu Ala. E pika të tjera të shumta që kanë të bëjnë me këtë besim. E pasaj duke u bazuar në këtë, kemi thënë se besimtar duke ja pranuar Allahu Xhallahu Ala gjitha këto, pastaj e shtyn drejt një kuptimi madhor në jetën e tij, drejt një ngjyrimi të caktuar dhe petku që e mvesh ai njët në jetë së kësaj bote që quat adhurim. Ai Allahun Xhallahu Ala adhuran, është adhurues i Zotit Xhallahu Ala si reflektim i kësaj bindje dhe si reflektim i të gjitha këtyre deklaratëve që ai ja ka pohuar dhe ja ka pranuar Zotit Xhallahu Xhelaluhu. Ne kemi thënë se adhurimi pa dyshim se ka shumë kuptime dhe ne kemi përmenu tri nga ato në hutbën e kaluar. Ndërsa të ndërlazër, vlezër, duke pas parasysh se adhurimi është me të vërtetë çështje madhore dhe është jeta jote, për ta realizuar këtë adhurim Allahu Xhallahu Ala ka sjellë në jetën e kësaj bote. Ne kemi ardhur këtu në këtë botë pikërisht për ta realizuar këtë qëllim. Çdo gjë në këtë botë pastaj është mjet që duhet na ndihmon në realizimin e këtij qëllimi. Sikur si ka thënë Zoti Xhallahu Ala: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Njerëzit i kam kryuar që të më adhurojnë. Mirë, po kjo adhurim të ndërruazër nuk duhet të jetë i natyres rutine, mekanike, pa shpirt, vetëm sa për të kryer, vetëm sa për të përfunduar, vetëm sa për të shkarkuar nga detyra. Mirë, po duhet jetë i përcjellur me disa kuptimet të rëndësishme të cilat
e shtojnë kvalitetin dhe cilësin e këti adhurime. Dhe atë që duhet adim të ndërullëzre është se në bas të kvalitetit adhurimit dhe cilësis të adhurimit, pastaj në varët edhe kvalitetit dhe cilësia përgjigjës në varë, kush është Zotit. Prandaj, sa ma stabile, sa ma cilësore që dëshërën të jetë përgjigje jote, mundohu që sa ma cilësore dhe sa ma kualitativ të jetë i badetit, adhurimit ndaj Zotit Gjallë Gjallalu. E për qenë kështu, djetarët tanë duke u bazuar në fjallët Allahu Gjallahu Ala dhe duke u bazuar në fjallët e porosit e Muhammedit Alehi Salatu Veselam, kanë arë në përfundim se besimtari gjatë proceset të adhurimit. Sarë Allahu Gjallahu Ala adhuran, dhe ne kemi thënë se adhurimi nuk është i përkufizuar në disa ritualet caktuara që ne i bëjmë, si kurse namazi dhe agjërimi, por adhurimi është gjdo fjallë dhe gjdo vepër që Zoti e dan e ti të kujdesesh për te. Dhe adhurim është gjdo fjallë dhe vepër që Allahu e urren dhe ka ndaluar të kujdesesh që mos të biesh në te. Kjo është adhurim. Andaj ai përfshin gjamin, përfshin shtëpin, përfshin rrugën, punën tënde dhe kudo që t'jesh, je në ballafaqim me adhurimin e Zotit Gjallat Gjallaluhu. Andaj, si të arritim kualitetin dhe cilësin e këti adhurimi? Djetarët kanë përmendur se për të pas kuptim adhurimi dhe për qenë cilësor si duhet, atëre ai duhet të jetë indërtuar në tri shtylla themelore. Dhe çdo adhurim që ne e bëjmë, e kërkuar është që të jemi të shoqëruar gjatë këtij adhurimi me këto kuptime, me këto pretime. Namazin kur e falim, për qenë ky namaz cilësor, duhet që këto kuptime të jenë me vete. Kur agjerojmë gjithashtu, kur Allahun e përmendim, madje kur dhëjmë sadaka, kur dikujt i ndihmojmë, kur dikë e këshillojmë, kur dikë e porositim, kur dikë e ngushëllojmë, e kështu me radhë, gjitha format adhurimit, mirë është që këto tri shtylla të jenë me vete, të jenë të inkorporuara dhe të jenë të përzira me adhurimin tonë. Cilat janë këto shtylla? E para të ndërlozër, që e bën adhurimin tonë kualitativ dhe është pjesë përbërse dhe domosdoshme këtë adhurime është dashuria ndaj Allahu Xhallahu Xhelaluhu. Besimtarët nuk kryjnë adhurime i imponuar dhe me dhunë, me urrejtje, nga se nuk pranohet adhurimi kështu. Në qovë se dikush e bën një adhurim i detyruar, pa dashuri, ta dinë se kjo adhurim është këtë i pa pranuar. Ai që nuk e kryjnë adhurimin duke e dasht Allahu Xhallahu Ala, por duke dasht diçka tjetër, ta dinë se adhurim nuk ka bo. Mund të afitana që e ka dasht, ndashta, nga ndoni interesi kësaj bote. Mirë po ju edhe shpërlimin Allah Gjallahu Ala. Ju edhe epitetin, adhrua si Allah Gjallahu Ala. Dhe kemi thënë disa arët duhet vazhdimisht të përmendim, se është shumë e pa kuptimt, dhe është shumë e pandershme, ma djasht, reflektim i një ignorancët të thellë për Islamin, kur thuhet se dikush mund të kryn obligime ndaj Zotit Gjallahu Ala, i paguar, ose për interesa material, nga se baza e adhurimit e refuzon këtë. Në qovë se një besimtar nuk falet, nga dashuria për Zotin Gjallahu Ala, nuk ka adhurim, duhet me të shty dashuria ndaj Allah Gjallahu Ala, jo dashuria ndaj do një interesi, pozite, autoriteti, ma djas përfitim material. Kjo është baza jonë, themeli jonë, prandaj të gjitha argumentet, të gjitha faktet, të gjitha mësimet e kësoj feje refuzojnë një shpifje të kësoj natyre. Asë një femër muslimane nuk është e mundshme të mbulohet si pasojë ndo një pagese. Nga sa ja e din se s'ka të kalla u shpërlim për këtë punë. Asë në dunja, asë në heret, nuk është adhurim kja pastaj, është interes. E sa për interes mund të afiton ndryshe shumë më mirë se për mes shamis. Veçanërisht, kur kemi parasysh se si pasojë shamis ka ngushtime dhe ka kufizime. Prandaj, adhurimi nuk bëhet asë për para, adhurimi nuk bëhet asë për asë një interes, për bëhet si reflektim i dashuris dhe Allah Gjallahu Ala. Ne kemi besun te, ne imi të bindur te, dhe ne e dojmë Allah Gjallahu Ala. Dhe dashurien dhe i ti, në shtyn që me knaci, pa përtes, dhe me këzim dhe knaci, Allah Gjallahu Ala ta adhurujmë. Cili për ju është tash në këtë situatë, ka arë me falë gjumon, tash, dhe e ndin vetën se është në shtypje, është në presion. Askush, çdo kush ka me fal gjumon me qef, me dëshirë, nga dashuria për Allahun Xhallahu Ala.
nga se dashuria ndaj Allahut është kusht themelor i besimit në Zotin Xhallal Xhelaluhu. Prandaj mundohu që këtë dashuri ta kesh vazhdimisht pranë çdo adhurimi, të jap kuptim. Sikur që kur rrin me ndonjë mik, rrin me ndonjë shok, rrin me ndonjë dashamir, rrin me qef, nuk shikon në orë, nuk shikon në angazhime, gjitha këto kush bën me i harru? Dashuria, respekti për të bën që të kënaqesh kur je në shoqëri me të. Andaj, nëse dënë mu knaqë me adhurime dhe dënë me i përjetu ato dhe me pas kualitet dhe cilësi, mundohë që ta shoqërsh dashnin dhe Allahu Gjellewala në këto adhurime. Para në kjo armë u falë për Zotin Gjellewala. Dashuria të ka sjellë këto, sa ndihesh mirë, që po ke mundësi të sakrifikash dhe të bësh diçka për Zotin tënë që ti e dënë më shumë ti. Nuk ka gjënë këtë botë që ti e dënë më shumë, sa Allahu Gjellewala. Pra ndaj kjo jep një kuptim posaçëm adhurimin tonë ndaj Zotit Xhallahuala. Dhe besimtari e din të nderuar se dashuria ndaj Allahut Xhallahuala absolutisht nuk ka të bëjë me deklarata, nuk ka të bëjë me fjalë goje, me fjalë boshe, por është reflektim praktik në jetën e tij, edhe në fjalë edhe në vepra. Ai vepron, ai jeton, ai flet në bazë të dashurisë ndaj Allahut Xhallahuala. Shtylla e dytë që e përbën adhurimin të nderuar është të shpresojmë në Allahun Xhallahu Ala. Çfarë nuk kuptojmë të shpresojmë në Allahun Xhallahu Ala? Ne kemi ardhur sot më fal këtu, kemi ardhur nga dashuria për Zotin Xhallahu Ala. Jo me dhun, jo me zarr, larg asaj me urrëtie, me dashuri. Ne e dojmë këtë xhami, e dojmë këtë xhuma, andaj kemi ardhur. E pastaj inkuadrohet elementi i dytë, shpresa në Allahun Xhallahu Ala. Ne besojmë bindshëm dhe kemi shpresë se ky mund që po e bëjmë nuk ka më shku hoq. Allahu ka me e pagu, Allahu ka me të shpërbly, Allahu Gjellewala ka me të ngrit për këtë respekt që ti për e bëndaj urnit e Zotit Gjellewala. Andaj, kjo shpres gjithashtu i jep vullnet besimtarit. Para me ndonit të ndërlozër, një njëri me kërku për i dikujt me kry një shërbim. Dhe aj shërbim mund tjetë i kushtushum, edhe në lodhje, edhe në mund, edhe në angazhim. Dhe kur kë kërkan për i dikujt me kry atë pun, qëfar thët aj tjetëri? E qka ka mund piksoj, apo? Qka fitojnë e piksoj? Me njërë është pytja që pasën kërkesën. Në qovë se shpërblimi është jolët, nuk javlin asë me lëviz nga vendi, nuk ka motiv me krypunën, nuk ka ambicje. Por në qovë se shpërblimi është i naltë dhe shpreson se ka me e marë këtë shpërblim, haran lodhjen, haran mundin, por shpresa në shpërblim e shtynë për para. Prandaj, besimtarët shpresojnë në Allahun Xhallahu Ala, shpresë e cila është e kategorisë së bindjes, jo e kategorisë së hamendjes, por shpresë e kategorisë së bindjes, se tërë mundi që ata e kanë bërë Zoti komi ja paguar. Prandaj, kush ka drejt me shpresu në Allahun Xhallahu Ala? A ka drejt çdo kush me shpresu në Zotin Xhallahu Ala? Çdo kush ka drejt me shpresu në Allahun Xhallahu Ala, por pasi që i plotëson kriteret dhe kushtet. Çdo njeri që bën mirë, çdo kush që flet mirë, çdo kush që e bën i punë dobishme, pavarësisht çfarë është ajo, ka drejt me shpresu në Allahun Xhallahu Ala, se Allah ka më e pagu dhe mund nuk ka më ia hub. Ky ka drejt. Dhe shpresa e tij është me vend, dhe shpresa e tij është reale, është konkrete. Është e drejt. Një njeri që ka bërë mëkate, don më u pendu tek Zoti Xhallahu Ala. Çfarë do lloj mëkate që ka bërë? Donë më u këtu të këzot e Gjallahu Ala. Ky ka drejt me shpresu bindë shumë se Allah ka mja falë gjinat. Pse? Nga sa i ndijet keq për të kaluarën e ti, a i ndijet keq për mëkatit e ti. Prandaj, pendohet të këzot e Gjallahu Ala. Pendimi i ti i shëqruash me shpres në Allah se Allah ka mja falë të kaluarën, është pendim dhe është shpres me vend. Ndëse kategoria tret që e kanë shpresën e pa vend, e kot, janë ata të cilët nuk lodhen me i kry obligimet, nuk mërzitin a është gjuma qka është, nuk lodhen me shiku se e dënë Allahu këtë pun apo nuk e dënë, ata së mërzitin për këtë pun, ata shikun intereset e tyne, qefet e tyne, dhe pastaj, pas gjitha këtyre shkeljeve që farë thonë, Zotje ka rahmetin e madhë, kjo është prej se kotë, rahmeti i madhë është për ata të partë dhe për ata dytë, ata që angazhonë dhe punojnë, por prap diçka mund të lejnë mungo. Këta shpresojnë në falin e Allah dhe mëshirën e ti. Ata që pendojnë të ka Allah u Gjellio dhe përpjekën me ilon pun të këqia, këta shpresojnë në falin e Allah dhe përnim për ti. Por ai që nuk e japë mundin për të penduar
ai që nuk e jap mundin për të larguar nga punët e këqija, ai që as nuk lodhet me gjetë kohë me ardhmë e kry gjuman apo obligimet e tjera, atëre ky mbi çfarë bazë shpeson? Kjo është shpresë e kotë, Allahu na ruaj, dhe mashtrim që duhet njëri të këndellet, mos t'ia lënë vetes të jeton i mashtruar, të jeton me këtë mashtrim, nga se nesër tek Allahu xhallahu ora do t'i del dënim Zotit na ruaj. Prandaj ne Allahun e dojmë, në të shpresojmë dhe mbetet shtylla e tetë e këtij adhurimi që e plotson këtë adhurim dhe e bën sikur se thash cilësor dhe kualitativ, që me të vërtetë çdo adhurim që e bëjmë për Zotin xhallahu ora ta prjetojmë, ta ndijmë dhe të ketë ndikim pozitiv në jetën tonë pikërisht sikur kërkoi Zoti xhallahu ora prej neve. Allahu na i fal mëkatet tona dhe Allahu na mbush zemrën tonë me dashuri ndaj tij dhe me shpresën e te, dhe në mësoftë Allahu xhallahu ala që adhurimi jo ndajti tjetë adhurim cilësor, kualitativ, me përjetime dhe ndikim, e jo sa për të kryer dhe sa për të shkarkuar nga obligimet. Kërkoni falin nga Allah, nga se Allah është falas dhe është mëshiruas. E kulu kauli hadha wa stakfir lali wa lakum, fe stakfiruhu innehu huwa l-ghafuru rahim. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين تندر لذر شتولة اتريت اكتيا دوريمي چدوه تاكيمي پراسيوش كور الله ندوريم اشت فريكا داي زوت جل جلاله تاكيمي درون الله جل وعلا پور يو فريك اي پانيكس يو فريك اش گنيمت Jo frik e dëshprimit, jo frik negative, pesimiste, por frik e cila nuk e lkun dëshurin. Kjo vetëm dhe Allahu xhallahu ala. I druhesh, je ke frikën, por e donë shumë. Kjo është vetëm e Zotin xhallahu ala. Frika çfarë të duhet për të frenuar njëtë në kësaj bote? Që shpresa mos të kalon kufit e saj. Nga se ka mundësi si kur që e ceka njëri unë nga njëra, nga të shpresuarit e madh në Allahun xhallahu ala me i te kalu kufit. Bën shkelje, lën obligime dhe pastaj çfarë bën? E aktivizon padrejtisht të shpresuarit në Allahun xhallahu ala. Prandaj duhet në këtë rast frika për ta kufizuar të shpresuarin në Zotin xhallahu ala. Frika që padyshim besimtarin e tërhiq nga gjërat e ndaluara, e pengon. Dhe frikë e cila e motivan dhe stimulan me kry obligimin nga se e din se si kur që ka shpres të ka Allahu xhallahu ala për shpërblim në qofë se e kryin detyren, frika i thot se mund të denosh në qofë se nuk e kryin detyren. Dhe kjo është balansi, dhe kjo është mesatare e islamit. Islami lufton çdo lloj ekstremiteti, çdo lloj keqkuptimi, e sjell besimtarin në rrugën e mesatarës, mes frikës edhe shpresës. Jo shpresë e pa kuptim të kot, bëm pun të këqija, shkel obligime, shkel detyra dhe shpresa. Kjo është ekstremizëm, te i kalimi kufinit. Por në anën tjetër, jo frikë të pruar, për çdo gjë me e konsideru se Allahu ka me dënuar opton. Me e trajtu Allahu në gjëllë urejt të til që nuk ka rahmet, asë kështu ju opton. Edhe kjo është e prim. Prandaj të duhet frika edhe të duhet shpresa. Allahu gjëllë urejt thot, fa emma men khafe me ka me rabbihi, وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى Kujt i takon gjeneti? Shpërlimi Allahu xhallahu ala kujt i takon? Dhe gjone këtë ajet. Allahu xhallahu ala thot: فَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ Ai që i druhet dhe ka frikën kur dal para Allahut me dhën llogari. وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى Dhe si pasojë kësaj frike, dhe si pasojë kësaj druajtje, ai e ndalon vetën e ti nga pasimi i epshit. E për këtë fa innal jannata hiya al-ma'wa. Vendbanimi i tij është xheneti. Prandaj frika ndaj Allahut, sikur që përmenda, nehen nafsani al-hawa, e ndal vetën nga kujta, nga lakmia, nga pangopsia, nga pasimi i epshit. Prandaj shumë bukur një dietar i hershëm e ka ilustruar tërë këtë çeka në formë të një shpendi që fluturon. Ne jemi duke u thuar tek Allahu xhallahu ala të ndërlozët, ne jemi udhëtar, jemi duke shkuar për tek Zoti xhallahu ala. Prandaj fluturimi më i këndshëm dhe më i shpejt dhe më i mirë është fluturimi i shpendit, i cili nuk ka pengesa në qiell, fluturon lirshëm, këndshëm. Prandaj një dietar duke u bazuar në këto tri shtylla
e ka ilustruar shembullin e besimtarit si kurse shembullin e shpendit, zogut, dhe ka thënë se shpendi ka kokën që e orientan dhe e balansan dhe i ka kraht që i mundësojnë me ecë për para. Andaj besimtari, kokë e ti është dashuria ndaj Allahu Xhallahu Ala. Aja ja mon balansin, aja ja mon orientimin. Dashuria ndaj Allahu Xhallahu Ala mësën ka duhet me orientu, ka duhet me shkuaj gjithmon. Nuk jepët anash djatë të zëmajtë. E din orientimin. Nëso kraht janë frika dhe janë shpresa. Në qofë se veç me një kraft të ranë, bjenë. Në qofë se vetëm me shpres të madhe ka Allahu Xhallahu Ala, po pa frikë, bjenë. Veç me frikë, bjenë. Andaj e leviz krahun e shpresës dhe në momentin kur është se po destabilizohet se shumë e ka leviz, e përdor krahun e frikës dhe kështu suksesshëm pa pengesa dhe këndshëm udhëton tek Allahu Xhallahu Ala. Prandaj edhe në namaz, edhe në agjërim, edhe në çdo ibadet që e kryjm për Allahun Xhallahu Ala, na duhet ky balans, na duhet ky shembull që në këtë mënyrë të udhëtojmë tek Allahu Xhallahu Ala. Dashuria reale e ndërtuar në reflektim praktik, shpresa reale dhe e drejtë ju e kot dhe frika balansuar dhe mesatare, këtu na duan që me të vërtet të kemi adhurim të këndshëm dhe adhurim kualitativ dhe cilësor i cili me të vërtet do të ketë reflektim pozitiv në jetën tonë që na mundson të jetojmë faqebardh sikur duhet, sikur na ka mësuar Allahu Xhallahu Ala dhe dalim pasaj të sigurt para Zotit Xhallahu Ala, qase Allahu ka thënë për ata që Allahut ja kanë frikën në këtë dunja, la khaufun alehim. Nuk ka dy frika, edhe në dunja frikë, edhe në ahiret frikë. S'ka kështu apo. Kush ka frikë ndaj Allahut në këtë dunja dhe ruhet, e siguron Allahu Xhallahu Ala në ahiret. Kush këtu nje të sigurt se s'ka dunja, s'ka ahiret, s'ka shpërblim me këtë merat, dije se do të pason pasoj sigurie të padrejt frika e madhe Allahu na ruajt. Prandaj ne kështu e balancojmë dhe kjo është mesatare e Islamit dhe kështu Allahun Xhallahu Ala e adhurojmë. E kush kështu Allahun adhuron, ta din se ka siguruar përgjigje të sigurt, stabile dhe të garantuar në varë se Zoti i ti është Allahu. Nuk është shumë e thjesht vetëm tuat Allahu, por apo sheni është e përcjellur me disa kuptime, madje është e përcjellur me shumë obligime të caktuara që ai që i përkushtohet dhe i kushton vëmendje dhe kujdes, padyshim se nuk do të hamendet dhe nuk do të ketë pasiguri kur të pyet meleku kush është Zoti yt. Allahu na mundsof që në jetën tonë, kudo që të jemi, ta kemi parasysh se Zoti yn është Allahu. Dhe kur këtë kemi parasysh, të na aktivizohet dashuria ndaj Allahu Xhallahu Ala, frika ndaj tij dhe shpresa ndaj tij, këto elemente të rëndësishme që na balansojnë në kësaj bote. E pastaj në bazë të kësaj dashurie dhe shpresë dhe frike, Allahun të takojmë faqebardh e ai të na paguon për këtë dashuri, ai të na shpërlan në bazë të kësaj shpresë dhe ai të na siguron nga çdo dënim në botën e ardhshme për shkak të frikës që kemi pasur ndaj tij në jetën e kësaj bote. Allahu na zot në rrugën e drejtë dhe Allahu na dhosh të mirën në jetën e kësaj bote. Allahun e dhashtë mirë njëtë në botës tjetër dhe Allahun e los në ruan nga zjarë i gjëhnimet. Inna Allahe wa melaiketahu yusallun ala nebi. Ja eyuha ledhine amenu sallu alaihi wa sallimu teslima. Allahume salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed. Kama sallit ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka fil alamin hamidun majid. Allahume barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed. Kama barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka hamidun majid. Ibad Allah. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون لا إله إلا الله